4.030 deklarime të ndërtimeve pa leje nga korriku i vitit kaluar e deri tani janë depozituar pranë zyrës së Aluiznit në rajonin e Korçës. Numër ky që mund të jetë edhe më i madh deri në fund të këtij muaji, që është afati i fundit të deklarimeve. Në kushte kur numri i vetë deklaruesve rritet, zyrat rajonale të Korçës kanë pesfishuar punonjësit që merren me tërheqjen e dosjeve të ndërtimeve pa leje. Vetëm për emigrantët, si pas drejtorit Ilir Bajlozi, ka një sportel më vete, pasi gjithnjë si pas ti gjatë tyre ditve numri emigrante ka ardhur në rritje. Përsa i përket deklarimeve të vitit 2014 dhe tani janë ajnë 2015, deri tani në këtë moment që përflasim janë 4.230 kërkesa që janë depozituar për ndretorisë të onë. Një pjesë e madhe në fund të dhjetorit dhe filimin e janarit dhe tani në vazhdim ka një pjesë të madhe emigrantës që kanë ardhur duke parë lajmërimet në përmediat e ndryshme dhe kanë ardhur, po kanë aplikuar. Çelnik Muka është nga Gramshi, por vitet e fundit jeton në periferit qytetit Maliqit, aty edhe ku ka ndërtuar një banesë me të ardhurat që ka siguruar nga puna në emigracion. Në lasë në momentin e fundit, për asyje se me ka thënë nga komuna që pritet të urdhë të erë me matë shpim, një e bugur të vendur dresë në Tiranë, edhe kërë nga Tiranë të resim edhe. Prit një vit, prit dy vit, prit tre vit, interesohemi. Ndërko ka të tjerë që janë treguar indiferent për deklarimin e ndërtimeve të tyre pa leje. Po pse keni lënë kaq vonë? E po tash edhe më mbush mendja tash erdha. Shtëpi në palej, unë kam 6 vjet që kam ndërtuar. Po pse le për tani? E lashë për tani se unë prisnë kur bënin të do t'i bëjnë se vinin ata të matës, më vinin aty matnin tokën. Edhe më thoshin, kjo nuk është nartë, unë në komunë e kisha, nartës më dilte. Në të gjithë qarkun e Korçës, mendohet jenë më tepër se 15.000 ndërtime pa leje, një pjesë e cilave janë legalizuar, ndërkohë që dosjet të tjera të këtyre ndërtimeve janë duke u analizuar në zyrat rajonale të Aluiznit në Korçë.